Në deri në brigjet e malit të zi, kërkimet për 39 vjeçaren Alma Razi dhe dy fëmijët e saj të mitur, të cilët dyshohet të jenë mbytur në lumin Buna. Bashkëshorti arrestuar ka mohuar të ketë ushtruar dhunë ndaj tyre. I ka mohuar të gjitha akuzat 69 vjeçari arrestuar për vrasjen e çiftit të moshuarve në Dropull. Parajtuesve ai ka deklaruar se nuk ka lidhje me ngjarjen. Në Krahun tjetër, prokuroria thotë se ka prova. Të martën ai do të dalë përpara gjykatës. Viti 2023 shënoi një rritje me 8.53% më shumë të tmiturve që bien në konflikt me ligjin. Sipas ekspertëve, ajo që përfshihet më së shumti në vepra penale është grup mosha nga 9 deri 14 vjeç që akuzohen për vjedhje ose shpërndarje droge. Edhe pse jemi në fillim të majit, mbi 80% e hoteleve të Tiranës janë prenotuara gjatë fundjavës nga turistë të huaj. Drejtues të shoqatës së hotelerit turizmit thonë se shumica e strukturave akomoduese janë të rezervuara deri në shtator. Rusia do të nisë stërvitjet me armë bërthamore në kufirin me Ukrainën. Vendimi vjen pas deklaratave të presidentit francez Emmanuel Macron për dërgimin e trupave perëndimor në ndihmë të Kievit. BE i bën thirrje Moskës të tërhiqet. Në Hungari po shtohen familjet që po braktisin qytetin për të jetuar në fshat. Ky trend shihet si një mundësi për të përballuar kostot tepër të larta të jetesës, por edhe si një mundësi për të pasur një jetë më të shëndetshme. Specialistët britanike konsiderojnë Shqipërinë një kundërshtaras pak të lehtë për Italinë në ndeshjen e parë të grupit për Europianin. Sipas tyre, Kuqezind ka një skuadër me lojtarë që luajnë në kampionate të rëndësishme.